oss med bidrahonin, as cigaren, as artificialen e as naturalen. Dhe se vinin që të strafë një mëne. Përdorimi i cigareve elektronike është bërë trend në Kosovë. Prej kohës ky lloj cigare fshitet ilegalisht në çdo market të Kosovës. Përveç që nuk ka asnjë mas të parandalimit, në blerjen e cigareve elektronike kanë qasi lehtësisht edhe fëmijët. Cigaret elektronike zakonisht vendosen afër arkës, çmimet e tyre fillojnë nga 7 deri në 15 euro. Doktori i pulmologjisë në Qendrën Klinike Universitare të Kosovës, Skender Bacaj, për Arbresh Info thotë se ende nuk ka shkencarisht konkluzione për dëmin që shkaktojnë cigaret elektronike. Si pas ti, kjo dukuri është rritur për shkak se konsumueset e duhanit po zëvendësojnë cigaren klasike me ata elektronike. Cigare elektronike është koncipu se zëvendësim substituim i cigares ose duhan pirjes klasike, themi naturale, se ajo është gjeth që prodhohet prej bimve, duhani prej bimve, po, edhepse edhe ajo duhan natyrisht që nuk është i shëndetshëm për shkak se çdo gjë që hynë traktin respirator, nuk është aer i pastër, mundësisht i pastër, sa më i pastër, është i dëmshëm. Duke filluar prej grimcave të inorganike, alergjeneve, ndotjeve të kimikaleve të ndryshme, e deri te domethënë duampirja dhe kjo elektronike. Tash duhet në aspektin shkencor të jemi shumë preciz. Ne nuk kemi as bota, as shkenca, nuk ka ende përvoj me damin që shkakton damin definitiv, apo me cigare elektronike. Bacaj potencoj se ende nuk dihet për mbajtja sakte e kësaj cigare, por si pas ti ka më pak dëm se ajo naturalja. Tash, ne e dim që duampirja elektronike është e dëmshme, po në cilat segmente ma shumë dëmton, definitivisht ende nuk e dim. Është e sigurt që duampirja përgjësi, do më thonë, ndikon në mënyrë në planin biologjik-kimik edhe biologjik-kimik edhe fizik. Fizik janë temperaturat e larta, kimik janë azotje, nikotina, atjera që lirohen, produktet kimike, komponentat kimike, edhe biologjik është do më thonë, fillimi i dëmtimit qelizës apo edhe faktikisht fillimi i smundjeve obstruktive, kronike edhe kancerit. Këto dy kryesore që janë. Ka edhe dëme tjera, se nikotina për shembull kalon gjak. E tash kjo elektronike ma shumë është dëmtimi fizik, do më thonë temperaturat e larta, që nuk është hiç ma pak i dëmshëm, mirë po themi edhe njëherë duhet një numër shumë i madh i duampirësve elektronik që të nështrohen hulumtimeve shkencore që të arrihet deri te një konkluz. Në konsumimin e një cigare të vetme, Bacaj ka bërë të ditur se lirën 400 komponent, ku 200 prej tyre janë kancerogjene. Kurse për cigaren elektronike, si pas ti, nuk ka as shumë komponente të rrezikshëm. Tash me shqyqu kështu, cigaras i bin përgjësit më të mdoja, cigaras klasike si lironi dhe komponentat kimike, duke filluar prej nikotinës e tjera. Edhe në cigare klasike është arrit që nikotina të zvoglohet, katroni e disa faktor tjera. Mirë po janë aty dikon 400 komponenta kimike që lirohen, e prej aty në 200 janë sigurta kancerogene. Do të thotë, në këtë cigaren elektronike nuk janë ato, do më thonë nuk janë prezentuara aqë shumë sa në këtë djegjen e duhanit klasik. A di e qëka konë qatë cigaren elektronike? A janë zbulu hala kimikatit, apo qëka do që përdorët për në... Po, ato di e se gjdo fabriki i prodhana, po, edhe tash, ka aty tash politikat ndryshme, për shembull në një shtet, e dim sigurt, në një shtet shitet vetëm cigare elektronike me shije mentolli. Këto tjera nuk janë të lejuara. Shijet e tjera, çështje shijes është. Pse është bë kjo? Është bë që të kontrollohet që në çato cigare mos të ketë edhe kanabis ose disa substanca që nuk i lejohen. Edhe pse çdo fabrikë është e detyruar që të tregojë, domethënë komponentën kimike që e ka. Kjo vlen edhe për shishe. Domethënë është sistemi i njëjtë. Në shishe qitet ajo përbërësi që po e quajnë edhe mermelada, po një përzimje e bimve e langshme ose e thatë, edhe ajo domethënë kalon nëpër ujë. Çdo gjë që kalon nëpër ujë është shumë e shëndetshme. Domethënë edhe në këtë aspekt
është ma pak e damshme duhanje që kalon në përshishe, nëse s'ka komponenta tjera dhe më thonë damshme, se sa duhani kështu që pijet. Arbreshin foje ka pytur se a duhet të ndalit shqitja cigareve elektronike. Doktori ka thënë se dhe para se të lejoje importi saj, është dashur që të ketë edhe rregullore për të. Ajo sa i përket neve është absolutisht e papranueshme. Do të thonë edhe shëndetësisë edhe sistemit shëndetësor, edhe Instituti Kombëtar për Shëndetin Publik, që është obligim, do të thonë shëndeti publik të kujdeset për këtë segment. Mirë po, fatkesisht na po vanohemi me legjislaturë. Do të thonë, më përpara kanë ardhur cigaret e më vonë tash vjen ligji. Do të thonë, momentin që është lejue importi këtyne cigare, është dorësht me në kuvend me pruni leqë që fëmijëve për shembull mos më u shtat zona e njëjtë mos më u propagandu, mos më u shëndetësia, domethënë mjekët, ginekologu e bën këtë, po ndryshe është kur të bëhet në mënyrë masive, domethënë në mënyrë sistematike, duke filluar prej kuvendit, qeverisë e mëse Instituti Kombëtar e mëse edhe mjekët. Ndërsa drejtori i organizatës CAC Shkombin Spaiu për Arbresh Info ka deklaruar se shoqëria ka krijuar një koncept të gabueshëm për cigaret elektronike që janë më pak të dëmshme, duke shtuar se edhe kjo cigare ka efekt anësore dhe ka substancë kancerogjene në shëndetin e njerëzit, një sikur cigareja normale. Kështu ata që fillojnë të konsumojnë cigaret elektronike dhe të cilat i konsiderojnë si një variant më pak të dëmshme e konsumimit të duhanit, përfundojnë pothuajse të gjithë në duhan pirës. Një dukuri e shtuar e përdorimit të cigareve elektronike po vërehet tek moshat e reja. Një numër gjithnjëherë më i madh tyre po përdorin për shkak se qasja tek këto cigare elektronike apo vape siç i quajnë është shumë e lehtë dhe kjo paraqet një kërcënim serioz për shëndetin publik të popullatës, sidomos tek moshat e reja, të cilët fillojnë të eksperimentojnë me këto cigare dhe pastaj bëhen edhe duhanpirës të rregullt. Sa i përket dëmeve që mund të shkaktojë cigare elektronike, duhet të thënë që nuk kemi studime të mjaftueshme, të cilat e provojnë cigaren elektronike si një alternativë më shëndetshme ndaj cigares konvencionale. Mirë po ajo që dihet se përmban nikotin, e cila është një substancë që e përmandëm që shkakton varësi të lartë tek personat të cilët e konsumojnë, mirë po përmban edhe dietilene, apo që janë substanca avulluse organike, komponente organike, të cilat avullohen dhe kur thithen hyjnë në mushkëritë e njerëzit apo në mushkëritë e konsumusit të këtyre cigareve. Dhe këto dietilene apo komponente organike janë të klasifikuara si elemente karcinogjene, që do të thotë që kanë potencial për të shkaktuar kancer të përdorusit që konsumojnë këto lloj cigare. Përveç këtyre përbojnë edhe disa pjesë të elementeve të rënda, të cilat njihen si kancerogjene. Arbresh Info ka pyetur Spaiun se pse është lejuar importi i tyre, përderisa nuk dihet ende asgjë për përbërësit e kësaj cigare. Sipas tij, kjo ndodh për shkak të interesave personale të tregtarëve. Është vërtet një pyetje shumë e vend sepse është lejuar importimi apo përdorimi i cigareve elektronike derisa s'kan qenë të rregulluara me ligj. Kjo zakonisht ndodh për kur kemi zbrastira ligjore dhe tregtarët dhe ata që janë të interesuar për të përfituar për përfitime personale i shfrytëzojnë këto zbrastira ligjore dhe kjo është situata tani më edhe në Kosovë, ku kemi pothuajse çdo kund cigare elektronike të cilat shiten pa kurfar kriteri. Me ligj, sipas mendimit tonë, duhet të ndalohet përdorimi i këtyre cigareve elektronike, përveç se atyve llojeve të cigareve nëse ka të tilla, të cilat provojnë me dokumentacionin që e kanë se janë që mund të përdoren dhe kanë efekte pozitive tek personat të cilët janë të interesuar që ta lënë duhanin. Pra, përveç ato cigare elektronike që arrin të regjistrohen si produkte medicinale. Vetëm në këto raste, nëse ka prova të mjaftueshme që vërtetojnë se kanë ndihmuar për të lënë duhanin. Shpresa Eminin nga Gjilani, e cila është shtruar në klinikën e polmologjisë në QKUK, ka treguar se ka qenë duhanpirëse për 25 vite. Konsumimi i duhanit, si pasaj, është arsye sepse ajo tani gjendet e shtrinë në spital. Duhani është shkaktare që Emini ka probleme me frymarrje. Unë e për 25 vjetë,
do 25 vjet që kom pi dohonin, që 10 vjet e kom lën, pasojet e dohonit po shifat, se shka mujtët me ndiku të trit, me mujt me lën, shumë mirë bëhet, pa, që kjo oksigeni, frymarja. Më ka shtu se pak jëmë konë e plot, e më thëshin pi dohon, do pësohësh. Që ato arsyjë t'ju në konë, tjetër kur gjusë ka pas arsyje. Të na jau në gjithë mos u shkoq, se ma smuje keqe se dohoni nuk ka, që edhe jetën për ta shkatëran. Pashtu a e komentoj dhe përdoruesit e cigares elektronike, duke thënë se duhet të ndalohet me njëherë prodhimi i saj. Ma e dëmshme se cigare për shembull natyrale që shënë qarë në situatën e ka prue, e para mendoje, cigari artificiali shka mundet me boni të njeri. Ajo për mu është një vdekje pruse. Jo fëmive, po e kishtë ndalun për edhem krejt. Krejt qytetarve, mës me pi dohonin. As cigaren, as artificialin e as naturalin. Ajo në fund bëri thirrje të gjithë qytetarve që të mos e konsumojnë as njerën nga cigaret, për shkak se si pasaj do kemë fatin e saj. Kujtojmë se përmbajtja cigareve elektronike mund të shkaktojnë dëmtim në zemër dhe në mushkëri, dhe persona që e përdorin janë më të rrezikuar nga sëmundjet kardiovaskulare.